Të dashur teleshikuesët e televizionit të shqiptarëve të Amerikës, nderimi i veteranëve. Një ditë për të reflektuar mbi shërbimin, sakrificën e qytetërinë e tyre. Dita e veteranëve shënohet çdo vit më 11 nëntor. Kjo datë shënon armpushimin e nënshkruar në vitin 1918 që dha fund luftës së parë botërore. Në orën 11 të ditës së 11 të muajit të 11. Fillimisht e njohur si dita e armpushimit, ajo festua për herë të parë në vitin 1919, për të nderuar ata që shërbyen në luftën e parë botërore. Në vitin 1954, pas luftës së dytë botërore dhe luftës Koreas, Kongresi i Shteteve të Bashkuara ndryshoi emrin në ditën e veteranëve, për të nderuar të gjithë veteranët ushtarak amerikan, jo vetëm ata që shërbyen në luftën e parë botërore. Dita e veteranëve është më shumë se sa thjesht një moment për parada, fjalime apo zbritje, shitjet me pakicë, është një ditë për të reflektuar thellë mbi jetën, sakrificat e burrave dhe grave që kanë shërbyer në ushtrinë e Shteteve të Bashkuara. Është një ditë për nderuar guximin e tyre, për kushtimin e tyre dhe ndjenjën e tyre të thellë të detyrës për të mbrojtur liritë që ne i kemi të dashur. Por është gjithashtu një kohë për t'u përballur me përgjegjësitë më të gjëra që në të gjithë ne i ndajmë si shoqëri ashtu dhe si qytetar. Për të siguruar që sakrificat e bëra nga veteranët të mos pranohen vetëm me fjalë, por të kenë mbështetje të prekshme në veprimet tona. Dita e veteranëve është një kohë që komi të ndaloi, reflektoi dhe nderoi burrat dhe gratë që kanë shërbyer në ushtrinë amerikane. Por ndërsa mblidhemi për të treguar respektin tonë, duhet kujtojmë se shërbimi ushtarak në Amerikë nuk është vetëm historia e një grupi apo e një tradite, është histori e thurur nga prejardhja, kultura, përvoja të ndryshme të gjithë amerikanëve. Midis këtyre grupeve shqiptarë dhe amerikanët shquhen për kontributet e bëra të tyre në kohë që ndryshme në forcat armatosura si për sfidat unike me cilat përballen si veteran. Përfshirë dhe trajerojnë shqiptarë, marinësin e parë nga Shqipëria që u vra në Irak, Ervin Dervishin, marinësin shqiptar nga Lezhë, Gentian Marku dhe marinësin Nikolas Qerava. Por shumë prej nesh, dita e veteranëve është një fest që qëndron në kryqëzimin e reflektimit personal dhe të kujtesës kolektive. Dërsa ndalojmë për nderuar ata që kanë shërbyer, na kujtohen realitetet komplekse dhe shpesh të dhimbshme të luftës, heroizmi që kërkohet përball rrezikut të madh me ndikime afatgjata që shërbimi ushtarak mund të ketë në jetën e individëve dhe familjeve. Veteranët tanë përfaqësojnë më të mirën për nesh. Ata që kanë dalë vullnetar ndonjëherë me kosto të madhe personale për të mbrojtur vlerat e demokracisë, lirisë dhe drejtësisë. Historia e shqiptaro-amerikanëve në ushtrinë amerikane është e pasur dhe e gjatë, e shtrirë me breza dhe konflikte ndryshme. Emigrantët shqiptarë kanë qenë prej kohësh krenarë për shërbimin e tyre dhe shumë që erdhën në Amerikë si refugjat ose duke kërkuar mundësi ju bashkuan ushtrisë duke parë atë si një mënyrë për të provuar besnikërinë e tyre ndaj shtëpisë të tyre të re. Gjatë dy luftrave botërore, luftës së Koreas dhe luftës së Vietnamit, si dhe konflikteve më të fundit në linjen e mesme, shqiptaro-amerikanët janë përgjigjur thirrjes së detyrës me dallueshmëri. Ishu ushtarakve amerikan me origjinë shqiptare, të cilët gjatë luftës së dytë botërore u inkuadruan në radhët e forcave të armatosura të Shteteve Bashkuara të Amerikës, luftuan në frontet e paqësorit kundër Japonisë në atë të Evropës kundër Gjermanisë. Nuk ka një statistikë të saktë, por besohet se numri i emigrantëve shqiptar të rreshtuar në ushtrinë amerikane gjatë periudhës së luftës së dytë botërore ishte relativisht i lartë. Madje një ndër eksponentët më të njohur shërbimit informativ të Shteteve Bashkuara gjatë viteve 39-45 i OSS, si quajtur Thomas Stefani, u atashua në shtabin e përgjithshëm të ushtrisë nacionale qërimtare. Kjo foto në fjalë është bërë disa vite pas përfundimit të luftës, ku tashmë ish ushtarakët shqiptaro-amerikan do të gëzonin edhe statusin e veteranit të luftës së dytë botërore. Nga e majta në të djathtë, Angelo Andoni, George Ratska, James Cosmo, George Chani, Luis Cosmo, Nick Tosca, William Cosmo, Steve Peters, James Cristo, Ulur, Dr. Andrea Elia, Paul Apostoli, Al Tormara,
Peter Chani, John Chikos dhe Peter Lucas. Në fakt, shqiptar-amerikanët kanë qenë pjesë e disa momenteve më të rëndësishme të historisë ushtarake të Shteteve të Bashkuara. Një shembull spikator është shembulli kolonel Elias Bibera, një oficer i dekoruar ushtrisë shqiptar-amerikane që shërbeu si në luftën e Koreas ashtu dhe të Vietnamit, një gazetar drejtues i zërit të Amerikës. Karriera e tij nuk është vetëm një dëshmi e guximit dhe aftësisë së tij personale, por dhe e përkushtimit më të gjerë të shqiptarëve amerikanëve për të mbrojtur vlerat e lirisë dhe demokracisë. Më 25 janar, komuniteti shqiptar-amerikan vajtoi humbjen e Ronald Nelson, një figurë respektuar dhe kryetar i shoqatës së veteranëve shqiptar-amerikan, i cili ndroi jetë në moshën 91 vjeçare. I lindur në 8 gusht 1932 në Jamaica Plain nga emigrant shqiptar Andrew Nelson dhe Natalia Postoli, Ronald Nelson u rrit në ndikimin e kulturës e patriotismit shqiptar. Prindrit e tij, të cilët mbritën në Shtetet e Bashkuara në vitin 1915, u bën shtetas amerikan deri në vitin 1920. Dhe pse shërbeu në ushtrinë amerikane dhe ndoqi arsimin e lartë, Nelson ruajti një lidhje të thellë me trashëgiminë shqiptare. Ai u rekrutua në ushtrinë amerikane në fillim 1950, i shtyrë nga ndjenja e detyrës e patriotismit. Më vonë shërbeu në luftën e Koreas si marinës, një përvojë që i la ti një respekt të thellë për shokët e ti ushtar, por dhe kujtime të frikshme nga lufta. Pas kthimit në Shtetet e Bashkuara, Nelson u përkushtua për të mbështetur veteranët e ti, duke i bashkuar ata me shoqatën e veteranëve shqiptar-amerikan në vitin 1946 dhe më pas duke u dhequr si kryetar. Ai luajti një rol kyç në ruajtjen e trashëgimisë së veteranëve shqiptar-amerikan dhe në forcimin e komunitetit mes tyre. Nelson gjithashtu luajti një rol të rëndësishëm në përkushtimin dhe përkujtimin e kontributeve të ushtarëve shqiptar-amerikan gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri. Ai ishte forca lëvizëse pas themelimit të një memoriali në Korçë që nderon 26 amerikanët me prejardhje shqiptare që shërbyen në Shqipëri gjatë luftës. Kjo iniciativë u realizua në vitin 2014 me një ceremoni shtetërore të mbajtur me pjesëmarrjen e figurave të shquara, përfshirë edhe vetë Nelson. Veteranët të tjerë shqiptar-amerikanë kanë shërbyer me dallueshmëri në njësitë ushtarake elitare si forcat e marinës së Shteteve Bashkuara, Army Rangers. Shumë shqiptar-amerikanë shërbyen në role më pak të publikuara, duke filluar nga garda kombëtare ushtrisë amerikane dhe rezerva, duke kontribuar në mënyra që shpesh janë më pak të dukshme, por aq të vlefshme. Shërbimi i tyre është shënuar në një ndjenjë të thellë patriotizmi, shpesh e nxitur nga një histori vështirësish ose zhvendosje në vendin e ri të tyre, një histori që për shumë përfshin edhe ratistin nga shtypja o lufta në Ballkan. Megjithatë, të gjithë veteranët dhe shqiptar-amerikanët përballen me sfida të afatgjata të përshtatjes me jetën pas shërbimit ushtarak. Kalimi nga lufta në jetën civile mund të jetë veçanërisht i vështirë për ata që kanë shërbyer në zonat e konfliktit ose familjet e cilëve janë zhvendosur nga dhuna. Për këta veteran, ndjenja e detyrës ndaj vendit ndonjëherë mund të ndihet në kundërshtim me traumën që mbartin me vete. Megjithatë, si të gjithë ata që shërbejnë, veteranët shqiptar-amerikanë janë elastik, duke gjetur forcë në komunitet dhe ndjenjën e përbashkët të shërbimit që vjen me shërbimin ushtarak. Por ndërsa i nderojmë këta veteranë në ditën e veteranëve, duhet pyesim veten, apo bëjmë mjaftueshëm për të siguruar që ata të marrin mbështetjen që meritojnë? Për shqiptar-amerikanët, për veteranët e çdo prejardhje, ekziston një nevojë urgjente për kujdes të aksesueshëm të shëndetit mendor, mbështetje për integrimin e familjes dhe shtigje drejt punësimit që ndrushëm pas shërbimit. Shumë shpesh, veteranët e çanërisht ata nga komunitetet pakica gjen veten duke luftuar për të lundruar një sistem që është i pafinancuar, i paisur keq, për të përmbushur nevojat e tyre. Për shumë veteranë, kjo shkëputje nga shërbimi ushtarak, në cilët u mbështeten gjatë shërbimit të tyre, mund të jetë një nga aspektet më të vështira të kalimit në jetën civile. Veteranët shqiptar-amerikanë, si të gjithë veteranët, meritojnë më shumë se një njohje një ditore. Ata meritojnë politika që shtrihen për thejë retorikës dhe shkojnë në thelbin e sigurimit që veteranët nga gjitha prejardhjet, qofshin ata emigrantë gjeneratës parë apo amerikanti gjeneratës së katërt, të kenë burime dhe mundësi që u nevojitën për të lutëzuar pas shërbimit. Ne u detyrojmë atyre jo vetëm të njohin sakrificën e tyre, por sigurojmë që ata të mbështeten siç duhet në jetën e tyre pas shërbimit. Por më tepër,
Dita e veteranëve shërben si një kujtesë për kontributet të vazhdueshme të veteranëve për shoqërinë tonë. Shumë veteranë shqiptaro-amerikanë kanë vazhduar të shërbejnë komuniteteve të tyre në mënyra të tjera, duke përfshirë shërbimin publik si përmarrjen si avokat kolegjeve të veteranëve. Kjo ndjenjë e vazhdueshme shërbimit është një trashëgimi që të gjithë duhet të nderojmë, jo vetëm duke vlerësuar kontributet e tyre në kaluarën, por duke mbështetur përpjekjet e tyre në të ardhmen e tyre si qytetar. Gëzuar pra ditën e veteranëve.